Alve pra qeverisë e sindikatave, zëtë Kurti ka zedhë të bëj atë që di mësmirë së bëj, të ngullë kanë vetëm në të tijen edhe të mos merë parasysh interesat të tjerve. Pra, më shumë është i gatshëm të hargjoj energji në shtypjen e greves, se sa të hargjoj energji në gjetjen e zgjidhjes për mes dialogut. Zëtë Kurti ka dëshmuar edhe në këtë rast se më shumë dhe mbi të gjitha ka rëndësi egoja e tij se sa interesat e arsimtarve, mësimdhënësve, të administratës, apo të nxënësve. Për dhe sa në vazhdimësi manipulojnë me atës se duke derdh lot krokodili se si nxënësit humbin shumë orë mësimi. Pra ati, dikuj që i dhimën nxënësit bën një përpjekje minimale për të takuar me përfaqësuesin e sindikatave, për të ullu në bisedë dhe për të gjetur një zgjidhje për bashkët. Pra ky, nëse mund të përmledh me një fjali, më përpara është i gatshëm të jap nga 150 euro për qetmiritë e tij dhe pa u taku fare me sindikatat, se sa të takohet me sindikatat dhe t'ua plotësoj kërkesat e tyre sipas kërkesës së sindikatave. Pra, egoja e tij i është mbivendos interesave të vendit, interesave të arsimit, interesave në përgjithësi të tjera. Në fakt, nuk di pra nëse mund të lidhet me egon.